أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صارت أخلاقي قد غدت النور بجنة في حفظ كتاب الخلاق في صحبة أزهار فاقت في الصدق. Ash haram lyerja e gishtave me lak. Disa thojnë s'është haram e disa na thojnë që është haram. Dhe ash haram kur jemi me menstruacion. Me i ly femrat gishtat me lak. A është haram ajo? A disa thojnë haram, disa nuk thojnë haram. Nuk ka ihtilaf për këtë. Po ata të cilët e japin këtë mendim, thojnë shkaku i abdesit edhe gusli. A se mi ly gishtat me lak, s'ka problem. A mi ly thajt me lak. S'prish pun, po me rëndësi është pastaj kur e merë abdesin. A uji nuk dhe përton. Kur merë gusëll, uji nuk dhe përton, këtu është problemi. Pra nëse i lyin gishtat, e pastaj kur don me marë abdes, u ahjek lakun, e që kjo është e fështirë, se ti s'mundesh me i ly në abdesin tjetër, mi i pastru. Për atë ata që e ndalojnë, thënë jo, se ti kur merë abdes, abdes nuk ki. Pse se s'tu kanë lajt gishtat si duhet. Gjdo sen që e pëngon ujin, ku uji duhet prek, duhet depërton, nuk lejohet që të mbejt e shtip abdes. Dhe nëse falesh ma atë abdes, ti nuk ki namas. A për atë ata që thënë jo, jo se laku është haram, po se ti shkaku i abdesit, që nuk pranohet, mbetesh edhe pa namaz. Po nëse, kur është me menstruacion, dhe ato zgjasin 5 dit, 6, 7, më varet sa zgjasin, në ato dit a ban me i ly në ato dit, po kur vjen koha e pastrimit, e guslit, duhet me i pastru gishtat mirë, që guslit vlen dhe abdesit vlen. Pra a ban me i ly gishtat me lak, ban, po nëse nuk ki me marë abdes, nëse nuk ki mu falë. Ndërsa nëse falesh, është në pikpytje abdesi e jo laku. Ndërsa kur është femra me hajt, me menstruacione, ka drejt mi ly, vetëm se në kohën e guslit, duhet mi pastru gishtat mirë që gusli edhe abdesi të vlem për te, wallahu alem.